Fakulteti Ekonomisë në Universitetin Fan Stilianoli në Korçë po I nënshtrohet një rikonstruksioni total. Investimi ka vlerën e 41.3 milion lekëve. Jovan Saraçi, drejtori I Drejtorisë Ekonomike në Universitetin e Korçës, është prehur se ndërhyrjet kanë qenë të domosdoshme për përmirësimin e infrastrukturës që ofron ky fakultet. Sipas inxhinierit Kristian Nika, punimet konsistojnë në rikonstruksionin e brendshëm, por gjithashtu ndërhyrjet do të bëhen edhe në fasadën e kësaj godine. Aktualisht po punojmë në pjesën brendshme, me prishjen e shtresave ekzistuese të pllakut sovatime, po vazhdojmë me sistemin elektrik, sistemin e internetit dhe sistemin e ngrohjes kaldajt, po vazhdojmë me sovatimet, fazën e parë, pastaj do ketë fazën e dytë sistemi jashtë, kapot, dhe do ketë ndrim shtres me pllak, dyrë dritare, çdo gjë do rrëvohet. Vlera e investimit është 41 milion lekë të reja, kozgjatja e investimit është 5 muaj dhe po punojmë me ritme të tashme dhe do mbaroj brenda afatit. Do jetë një godinë me gjitha kushtet evropiane. Nika shton mëtej se pjesë e punimeve do tjetë edhe sistemimi I teritorit të jashtëm. Rikonstruksioni godinës së Fakultetit e Ekonomisë pritet të përfundoj brenda 5 muajve, duke ofruar kushte bashkohore për të gjithë studentët që ndjekin studimet pranë këtij fakulteti.